Muaji janar dhe shkurt ka gjetur përsëri Bashkinë e Tiranës në një fushatë të re të mbjelljes së pemëve. Këtë herë 25 pisha janë shtuar bulevardit Dëshmorët e Kombit me nismën e bashkisë dhe kompanisë celulare Eagle Mobile. Për të dytin ditë radhazi, Bashkia e Tiranës ka gjetur mbështetjen e kompanisë celulare Eagle Mobile në një fushatë të mbjelljes së pemëve. 25 pisha janë mbjell në pjesën e fundit të bulevardit Dëshmorët e Kombit, pra sheshit Nën Tereza, duke plotësuar kurorën e gjelbër të këtij bulevardi. Kryetari i Bashkisë së Tiranës u shpreh bindur se këto nisma të përbashkëta e kanë bërë më të gjelbër kryeqytetin. Sigurisht ka ende shumë për të bërë, por vjetra mira, pemët dhe rrënjët e drurve apo të shkurat dekorative që ne kemi mbjell, janë një bazë shkëlqyer për të vazhduar për të shkuar më para dhe për të parë tani më qartë në horizont një Tiranë europiane e cila është edhe një Tiranë e gjendur. As mayor mentioned before and we support the Tirana for the more green area and our contribution and support will continue as well. Si që tha dhe kryetari i bashkisë, ne do të vazhdojmë të mbështesim akoma më shumë Tiranën për të pasur një Tiranë të përbashkët të gjelbër, më të gjelbër. Një pjesë e konsiderueshme e rrugëve dhe trotuareve të Tiranës që prej 2 viteve janë mbjell me pemë të ndryshme me kontributin e bashkisë dhe disa kompanive të mëdha të biznesit. Nisma një qytetar një pemë është një thirrje për veprim e cila synon të ndikojë pozitivisht në pastrimin e ajrit dhe ndjeshmërisë të komunitetit.